Fakulteti filozofik ka mbi 2300 student. Por, karshikët i numri në salën e lezimit të këti fakulteti, janë vetëm 76 vende për lezim. E edhe kjo hapsir nuk është e lidhur me bibliotekën e fakultetit, në të cilën gjendën 12.000 ekzemplar të librave, revistave e broshurave. Kësisoj, si pas gjetjeve të organizatës Atmover, rrjedhimisht në këtë bibliotek ka 5 libra për një student. Ndërkaq sfid konsiderohet edhe digitalizimi bibliotekës. Në një sfid kryesore që kësha mujtë me qujtë është digitalizimi bibliotekës, e cila nuk është ende realizushme në biblioteken tonë. Shpresoj që të bëtë së shpejti, sepse kjo e ndihmon shumë studentët tanë, ndihmon shumë lexuesit, stafin akademik dhe gjitha ata që dojnë të kyqen në këtë bibliotekë. Krahas kësaj, studentët furnizohen me libra në bibliotekën e fakultetit, të cilët mund t'i mbajnë për 2 javë. E pas 10 vitesh në këtë fakultet kësaj radhe janë darë 13.000 euro për blerjen e librave. Por për t'u abonua në librari elektronike, kërkohet angazhim nga Ministria e Arsimit. Është i abonuar disa librari elektronike, po numri i këtyne, si më thonë, revistave, është i kufizuar. Natyrisht, Ministria e Arsimit e ka kompetencë abonimin në universitetet publike në librari elektronike dhe shpresoj që kjo punë do të rregullohet në nivel të qendruar nga Ministria e Arsimit. Veç kësaj, prodekani Adem Beha thotë që planifikohet që të bëhen edhe investime të tjera gjatë këtij viti. Ideja është që këtë hapësirë ta lidhen me disa shkollë rrethore, me hapësirën e bibliotekës me lidh me shkollë rrethore, me hapësirën e salës leximit, shpresoj që të bëhet më multifunksionale gjatë hapësirës. Mungesa e literaturës vërehet më së shumti në Departamentin e Arkeologjisë dhe Antropologjisë, si dhe librat e Departamentit të Punëve Sociale që u nevojitën studentëve nuk gjenden në gjuhën shqipe, por vetëm në gjuhë të huaja.